Plus që gjitha kjo, por te 24 Nishani na ka deklaruar këtu në studio që dorëzon detyrën. Nuk mund të vazhdojnë detyrë. Jo vetëm këtë, po gjitha kjo mbaron përpara, mbaron përpara 5 raundshi. Termat juridik, zotëria mund të jetë më kompetent. 5 raundshi s'mbaron përpara, po shkojnë zgjedhjet parakohshme. Tu nuk ka kohë. 5 raundshi president, fal. Po jo, po nuk ka kohë reale për të bërë këtë skemën. Para zgjedhjet parakohshme. S'mbaron ato 24 kurrit. Kupton? Pa tjetër për 5 raund që mbaron. Pra ndaj këta po e bëjnë shpejt. A, shpallet zhjetë. Se, shpallet pra për po, po në qofë se jemi moment krize që do të duhet shpallet zhjetë reja, s'ka kush i shpallet. Jo, e kanë logaritur pra. O, qalëm. Nishani është në detyrë ditën që s'ka don... Parlamenti. Jo, jo, parlamenti, që s'ka don 5 raund që. 5 raund që, po. Pra mundësia për zhjetë president në ri, a ishtë detyrë. Dhe a i deklaton zhjetë dhe parakoshme. Teorikisht, ato bëhen, vëdi, rreth datës i fundit qershorit, dhe këta mendojnë që ka kohë për ta kapat datë. Shiko, shiko. 24 korriku? Dhe mblidhet parlamenti urgjentisht, mas zjedhe, dhe gjë e parë që bën, zjedhe president, se për atë shkallë. Po një muaj është janë apakë dhe ankimore. Po pra të shkallë është e pamrë që në. Po një vetë fjallë zjedhe para kohë, nuk jemi gjë mojë bërë të shkallë. Shka blerë mamrë. Po qa po bëhet pra? Kjo është fanta politike. Po qëfar është, qëfar përndonë? Kjo është zhjidhja e funit e Edi Ramës, si shbëri referendumin pësë, tha unë jam në qështja, jo njëri. Është sot që kjo nuk ka logjik. Absolutisht, pa kuptim kjo. Them që këtu ka një shpresë me negociatorën ndërkombëtar javën që vjen. Një pyetje kam zotë Shej, si do ketë shpresë me